Një udhëzim i Ministrisë së Bujqësisë synon të forcojë rregullat sa i takon cilësisë së vajit të ullirit në vend. Referuar udhëzimit të botuar në Fletoren Zyrtare për kategorizimin e prodhimit, emërtimin dhe tregtimin e vajit të ullirit dhe vajit të bërsisë së ullirit, përcaktohen metodat e analizimit të karakteristikave të cilësisë dhe kritereve të natyrshmërisë së vajit të ullirit, të përcaktuara në legjislacionin në fuqi. Sipas dokumentit për të analizuar vajin e ullirit, do të ndiqen procese rigoroze me afatet e caktuara. Kështu përcaktohet se mostra vendoset sa më shpejt në një vend të errët, larg nxehtësisë dhe dërgohet në laborator për analizim brenda 5 ditëve punë nga momenti i marrjes. Në të kundër duhet të ruhet në kushte të tilla që të mos degradojë ose dëmtohet gjatë transportit ose ruajtjes përpara se të dërgohet në laborator. Në rastet kur rezultatet e analizave kontestohen nga operatori, ndërmerret procesi i rianalizimit sipas legjislacionit në fuqi për kontrollin zyrtar për elementë si aciditeti i lirë, vlera e peroksideve, koeficienti i përthithjes UV, etilesterat e acideve yndyrore, dyllurat e karakteristikat organoleptike, i cili kryhet përpara datës së skadencës në rastin e vajit të ullirit të ambalazhuar. Në rastin kur mostra e vajit të ullirit të shmarrë në depozita, rianalizimi kryhet brenda 6 muajve nga marrja e mostrës. Në rastin e vajit të ullirit të ambalazhuar, me përjashtim të rasteve kur mostra është marrë më pak se 2 muaj para datës së skadencës, nëse rezultatet e analizave nuk përputhen me karakteristikat e kategorisë së deklaruar, operatori nga i cili është marrë mostra duhet të njoftohet jo më vonë se 1 muaj përpara datës së skadencës së vajit. Sipas udhëzimit, do të ketë një komision degustimi i cili do të vlerësojë karakteristikat organoshqyesore të vajit të ullirit të virgjër. Karakteristikat agroshqyesore konsiderohen në përputhje me kategorinë deklaruar nëse konfirmohen nga të dy rianalizimet. Në rastin e kundërt, operatori mbulon kostot e rianalizimeve. Për vajin e importuar, rianalizimi kryhet nga dy komisione degustimi, të tjera nga ai që ka kryer vlerësimin fillestar.